edhe i takon shekullit të tretë. Fund shekullit të tretë, fillim shekullit të katërtë. Komuna Graçanicës me rreth 10.000 banor gjendet në piesën lindore të Kosovës. E 2 km larg parkut arkeologjik Ulpiona, erdhëm në Graçanicë. Dikush nashta mundet me thonë pse bashkë në Graçanicë, sa nuk mujte me gjithë në qytet tjetër, po one që e mendoj është që javlin me ardhe dhe në Graçanicë, sepse edhe kjo është tokë e Kosovës. Që që po mundoj me përmbledh krejt Kosovën, edhe me shfaq bukurit natyrore, edhe çdo gjatë tjetër të Kosovës. Kështu që, erdhëm Graçanicë, unë si jom konë asë njëherë, hera e parë që po vi, për pos që kemi shfrizu rrugën për me shku në Gjilan. Tashtë këqyrim qka ka, të ka, këqyrim nashta mujna me folë me në shqiptarë, për ndryshe, në nënkryetare i Graçanicës, për herë të parë në histori, është shqiptarë, ajo është Leo Trimajeti, unë mujta pa e thirë edhe me bo një laf me to, kështë që po shkojna në komunë, po takohëm edhe besoja i mundet me nga tregu ma shumë rrët jetës këtu në Graçanicë. Hajde në nësë! Atëherë, kjo është Leo Trimi, që thashtë dhe maherët në nënkryetari i parë shqiptarë këtu në Graçanicë. Leo Trim, falënderit edhe njëherë. Falënderit edhe pritje. Që gjithë e ka di shmerin, edhe me mprit, edhe pse spontanisht, vishtë tira. Po, shumë mirë kjo bo, sepse djetë mirë Graçanica është një komunë në cila është ofër Prishtinës. Ka qëra atraktive, të cilat pastaj edhe do t'i pësojmë, është ofër Prishtinës, një vend i përqyshëm për të gjithë. Një vend që ofërën, nështë atë gjithë qka jo, po ofërën shumë qka. Unë e maherët e përmena që për Graçanicëve që i kom ra kur kom shku në Gjilan. Nuk është që jom nalë, nuk është që di në e stemë për Graçanicë, edhe ne i se kesh në Ulpion të parku arkeologjik, se aja është me Graçanicë, në sa e di. Po, po, Ulpion është parku arkeologjik, Ulpion është me Graçanicë, është me komunë Graçanicës. Jo e veç e pas një vizitu, tash shikojmë edhe disa vendet. Ku po propozon me shku mas pari? Po, unë besoj që Menastiri është një prej vendeve ma të vizitu me si për mos prej turistave të uaj, dhe edhe kemi ofrë aty. Prej ofrë mundemi me po. Në fakt, unë desh ta e menova me shku ma heret, po me sa di du të me marrë leje. Po, du të me marrë leje. Edhe kendo procedura, tash mujna me përmbledheq. Në regull, mujna me shku dhe dikun tjetër këtu të një biznes që është apo në gastronomi, hotele, apo... A ka ma shumë, sigurisht normal këto në qender, besoj që ka biznise të serveve ma shumë, apo? Po, po, normal. E shqiptarve, a ka shumë ajo? Ka dhe shqiptarve, ka dhe shqiptarve, janë njësa biznise të vogla, shumë janë dy fura, tri fura, më zga pofësha janë të shqiptarët, për më thonë, i menagjojnë. Okej. Shtu që ka dhe, është edhe një robat qeps aty. Okej. Shpa që kam punë aty? Mirë, mirë. A që është me kanë kretari, nën kretari i parë? E pëse në ashtë ta jenë aty e bo shumë të madhe, s'pe di sa është për mu bo e madhe. Po, unë edhe kam qenë këtu si zyrtarë dhe maheret, kështu që tash vetëm jenë intensifiku punët, dhe honë ka punë ma shumë. Sigurisht. është pak ka ma shumë garkes, mirë po bashkaresht edhe me nivelin e lartë komunë, edhe me kryetarën, edhe me kabinetin, edhe me të gjithë zyrtarë, do me thonë, punët janë duke shkuar në barë, mirë, jemi në proces të punëve që i kemi njësër, shtu që besoj që shumë shpejt do të finalizohen, por normalisht duhet ko. E qëra bashkëpunimi me palen serve? Shumë i mirë, shumë i mirë. Mund të them se deri tash ka shku gjithë qka në regull, kemi bashkëpunim, takohemi soza ditore, koordinohemi edhe i vazhdojmë punët për një javë, për muaj. Shqiptarët janë pakic këto? Po. Qysh i kanë punët? Mirë, mirë, nuk është keq, normalisht kur të shqirë kallë që me qenë edhe ma mirë. Për atë edhe i me të duke punu, edhe besoj që tash në këtë mandatin tim
disa çështje rrokupuese, shqetësuese për komunitetin shqiptar, po edhe për komunitete të tjera, siç janë komuniteti Ramashkali, apo Gvaran. Po. Si nuk është keq. Dhe me të pyet, siguria e shqiptarëve në këtë pjesë, sa është? Për shembull, nëse nuk kisha thirrë ty, sa isha kon i lirë punë me zhvillu në video incizim në Graçanicë. Si pas teje, se normal ka ndashta... Siguria është nivel duhur. Nuk e besoj që edhe si kur t'ishit kon pa mu, nuk e besoj që kishit pas problem. Sepse... Po, e kina me kon ma von, veç. Keni mjë ardhe, ma mu, lirisht. Nuk keni mjë pas... Shkemi? Nuk keni mjë pas asni problem. Sepse... Këtu në kafenet, këtu që janë në qendër Greçanisës, pinë kofë edhe shqiptarët edhe sërë. Nuk është ndonjë problem. Pa erë të atë qenë ato të lashë, që atash me kohën jenë amortizuar dhe në të që qëka është në regull. Shumirë se tash jem të jetu jetën me një kohë tjetër edhe sigurisht pa konë një mirë me njënë tjetërin, së mujë me shku për para, po qaja është e mira që mujna me gjetë një kuptim tash, një mirë kuptim. Unë besoj që të duhet, sepse na këtu jetoj, unë këmë linë këto në shotë në Kishnicë. Dhe na duhet jetoj në bashkë, sepse na shëkim komunë, ma erës ka qenë komunë, po kas para viti 2009. Po. Shtu që tash kemi një mundësi që tjetojmë bashkë, punojmë bashkë, tash vëllojmë qytetin e Graçanicës, komunën e Graçanicës këtë ras bashkë, pak për fardalimi, rinja jonë të edhe shtore edhe sërbe, për gjithë komunitetin të integrohen, pse jo edhe të pinë kafe bashkë, se jo është të në aktivitetin sportive apo kulturore bashkë. Normal. Shpresoj që ashtu që ka me kon. Tash jem ka pjesa jashtë me manastirit Graçanicës. Edhe pse ka vendimet ndryshme për këtë manastir, nasë pojhim aty e që me tha loknat, po kështë atash me të vetë sa vizitohet? Manastiri Graçanicës vizitohet shumë sa e vëmë pohën prej turizve të uaj, që vinë prej vendeve jashtë Kosovës, përveç që komunitetit sërbë që jetë, që kanë edhe si rrët fetorë për në vizitu. Po vizitohet të turizve vëgja shumë, uj, personalisht kam hosur disa herë me autobus, më kam pyet për manastirin, pastaj që vinë edhe me vetura, deri këtu dhe pyesin, e vizitojnë, sepse është sa e dim në atë listën e manastireve që duhet vizituar. Po me rëndësi për turistat e huj. Kështu që çto? Për i shqiptarve, a po vizitohet, a ma pak? Nuk e besoj përveç që po delegacione zyrtare me sa e dion, vizitohet për delegacione zyrtare, po kështu të qka qytetarë shqiptarë, nuk kam po mas në qenë. Okej, do me thonë që anej është Kishnica? Po, anej magistralja që vazhdojnë për Gjilar, është Kishnica, është një vendbanim me shumice shqiptare, shumice shqiptare.